edhe në Los Angeles, se edhe atje e kanë angazhu, i ka dy angazhime në kontinente ndryshme, po flej në aeroplan, po punon anën tjetër, për momentin është shumë është angazhume, është e bo The Mask Singer në Londër, njëkosisht edhe në Los Angeles, se edhe atje e kanë angazhu, i ka dy angazhime në kontinente ndryshme, po flej në aeroplan, po punon anën tjetër, pak edhe po punon ma shumë se sa që duhet, po shpresoj që vjen një ko kur pak e bën një nga dalëson. Por, ma shumë njërës të kanë qef me dita, ka marrë në Kosovë. Rita, gjithë mund ka dëshirë marrë në Kosovë. Qefi sa i rritës është marrë në Kosovë, e ndinë vetën shumë mirë, e dinë që është e Kosovës, edhe aty s'ka denial, nuk ka... Mohem që ajo kalin Kosovë, dhe për qatë vjetë ajo e merë vetën si Kosovare, paracitet si Kosovare, edhe prezentohet si Kosovare, edhe është mund pëlqen që ajo nuk e ka mohu kur priardhen një saj, edhe pse kisha pas dëshirë me jetu ajo pak në Kosovë ma gjatë, me mësu shqipën pak ma mirë, po janë ato gjana që nuk i ka mune në kontrol. Me gjithate, edhe... qka që sa ki bu, falimderit që i ki rritë një ambasadorit Kosovës, ka që të mirë. Falimderit edhe që po dukër si motra vetë, drejtër me thonë. U regulova pak.